Vjojmë me peshoren Karjera Një periudhë e mirë për avancim karriere do të jetë kjo juaj në fakt, pra shikojt nga ju se nëse jeni angazhuar me një punë kreative krijuese do të dalloni në fushën tuaj. Specifikimi i kësaj gjëje vjen me punën tuaj që do të asjeldi me shumë dëshori. Në mjedisin e bisnesit ka një atmosferë harmonike, cila për ju është një kushti dë për të menduar në mënyrë kreative dhe me efikasitet në botën tuaj profesionali pre në punë. Mund të ju duhet që të bëndi kompromise dhe nëse një duke menduar për të bërë ndryshimin e vëndi tuaj profesional të punës, du të bëndi disa ullumtime në përgatitje bazë për para se të, të meri një vendim. Udhetimet që kanë të bëndi me bisnesin, mund të mos ke një përfitim të madhë nga ju, lëre një e bisnesit në periudën e artë ardhshme dhe shmangni rezicet financiare. Shëndeti, probleme me fytin dhe me gjëndrat duhet i mazhërnoni në ko, atër do të ketë disa probleme kronike në vijim. Pini më pak duhan dhe shtoni më shumë optimizmin dhe shurja. Marsin diko në mardhënjë të uajtë të ngushta dhe pse të gjitha mardhënjët e tjera ndër personalit do tjenë okej, okay, prisni që ndikimit kalojë në më gjusëmë në dytë të muajt pril, presionin do të ullet dhe do të keni më të letë që të gjeni një gjuhën e përbashkët me gjdo njëri të komunitetit që ju rethon. Si që dini që t'a bëni zakonisht të fakt, por të ka patur dhe mënyra delikati që ju i keni prekur. Në gjusëmë në partë të muajt mund përjetoni ekstreme emocionale në mardënjët me personin tuaj të dashur nga ekstaza e deri tek padurimi. Merë një këtë si një shenjë për ndjenjat që janë të gjalla dhe të forta dhe përpishunin që të shkoni në shkajqet e mbindje shmëri suaj dhe nga to përvoja të uajat kaluarat të cilat nuk e keni përpunuar dhe nuk keni në mësim, reflektojnë në mardhe të uaj aktuale. Nëse një vetëm mund gjithashtu që të keni të vështirë që të menagjoni emocionet.